vazhdimisht kishte sjell një atmosferë pikture thuajse të pangjashme dhe po pa ishte ngjashme çuditërisht. Kishte edhe një filozofi interesante në atë çka artikulonte, e cila padyshim përcillej edhe në tablot e tij, herë abstrakte e herë krejt absurde. In memoriam, Gjovalim Paci, piktori befasues i dimensioneve të mëdha, nga Leonard Vici. Teksa trupi brenda arkivolit hermetizohej nga një plak betoni dhe një varrez familjare tip mauzeole, e kuptova përfundimisht se kisha humbur një prej miqve më të çmuar. Deri atë çast, gjithçka dukej në kufitë së pamundurës, që kishte të bënte ose me një gabim në dhënien e informacionit, ose me një trill mjekësor që e bën të vdekurin të gjallë dhe anasjelltas. Pasi lam varrezat, trekën motorë dhe nisëm udhën e kthimit të përndjekur nga zhurma e një traçme motorit të makinës, dhe heshti në thellë të kabinës tek meditoja përhumshëm, e kuptova përfundimisht se do të më mungonte tokfjalshi i tij i parë me të cilën përballesha gjatë bisedave të shkurtra në celular. Ku ke hubër burr? Në studion e tij, nuk do të më priste kush dhe nuk do të flisni më gjatë deri në stërhollim mbi pikturën dhe filozofinë. Këmkullë Cecilia e celularit tek binte e më dukej se po vazhdoja të përjetoja një ëndër tjajsh. Ishte 7 korriku i 2018-s. E shtun, herët në mëngjes, dhe fakti që mbi ekran ashtu në përgjumjen mëngjesore dallova emrin e Ilir Kadis, një mik e koleg gazetar, do të thoshte se më duhej të përballesha me diçka enigmatike, surprizuese, por as pak entuziaste. Më duket se Gjovalini ka vdekur. Lajmi ishte vërtet shokues. Ndoshta ishte vetëm ëndra që po vazhdonte e do të spozgjohesha. Telefoni më trot në dorë, por nuk më ra. Më duket se pra jo se kishte vdekur vërtet. Dyshimi ishte aq i shkurtër sa nuk bëri të mundur as një krim slektësimi. Në fakt, ka vdekur. 10 minuta më pas, piva një kafe të fort me Ilir Kadin, i cili më sqaroi situatën. Të nesërme po në mëngjes, bashkë me fluturat që kanë dhe kliton e sturin, unë nisëm për në Rasëm, vendi ku kishte lindur Gjovalin Paci, dhe kishte lënë me amanet të varrosej po aty. Po ashtu si ne, nga Tirana, disa 10 makinat të tjera ishin nisur me shoke miq që kërkonin të përcillin piktorin për në banesën e fundit. Kreti i shpenguar, e flokë të rrallë, pak mustaqe dhe mjekër të shkurtër, ai dukej kreti shqiptar në pamje të parë. Gjykim idiot gjithsesi. Por teksa më sqaronte se gjak i përzier i rrithte në deje, italian nga një familje fisnike, pleksur me malcurët e Shkodrës, nuk dukej më aq ballkanas. Nisa të dyshoj në linjën e tij. Vështirë se ky lloj të ishte nga ata shqiptarët e vërtet, pak kaçak me thike kobure në brez, që pi duhan taraboshi. Po t'i vendosi një shall rreth qafës, të ngjante pa aq italianca dhe piktor të tjerë të perëndimit latin. Por nëse në delirë sipër, aty shkrepet të thoshte se kishte origjinë franceze, sërish do ndryshoja mendim. Duke po aq elegant sa një parizien. A ishte kjo një lojë nervash apo çështje perceptimi? Me Gjovalin Paci njihesha prej vitesh, ndoshta që në fillim të mbrritjes së tij në Tiranë. Fillimisht kishte lënë pas natyrën piktoreske të Rasmës, si i kishte marrë prej saj gjithçka që ishte dashur. Pastaj ishte larguar nga Shkodra, pikërisht sepse nga ky qytet i jashtëzakonshëm nuk kishte çfarë të merrte më. Dhe së fundi, kërkonte të lindte Tiranën kaotike me të njëjtin arsyetim. Nuk kishte çfarë të bënte më në një qytet që i kishte marrë gjithçka. Dhe jo për rastësi kërkonte të shkonte atje ku kishin jetuar të parët e tij, në Firenze, ndoshta në Milano, por pse jo edhe në Rom, gjithsesi në Itali. Çfarë rëndësi kishte kjo? Në rrugtimin e tij të pazakontë, me stelajo, zhbojrësh dhe një trekëndçi të vetëm që quhej Cavalet, Gjovalin Paci ishte befasues gjithmonë. Ai vazhdimisht kishte sjell një atmosferë pikture thuajse të pangjashme, dhe po ishte ngjashme çuditërisht. Kishte edhe një filozofi interesante në atë çka artikulonte, e cila padyshim përcillej dhe me tablot e tij herë abstrakte, herë krejt absurde. Me të njëjtën filozofi, ai kishte bërë shkëputjet e tij të mëdha. Nga Shkodra erdhi në Tiranë me rrobat e trupit. Nuk e mori mundimin të thriste një kamion taksi, ku të paketonte kostumet, këmishat dhe kravatat, paloste dhomën e gjumit e për më tepër, të zbriste shkallëve koltukët e dhomës së ndenjes. Të nxjerrësh dhjam nga pleshti, i thon kësaj. Gjovalini nuk e njihte këtë lloj kategorie. Ai ishte nga ata që vazhdimisht kërkonin diçka të re. Për të nuk ishte pasur asnjëherë rëndësi të rrasat e mobiljeve, as garderoba ku ngjyra e çorapeve kalkulohet me atë të kopsave të këmishës. Për të, rëndësi kishin të lajot e përfunduara dhe mjetet e tjera të punës. Vetëm kaq i duhej që kryeqytetin e ekër ta mbërthente prej kryke. Dhe ja doli. Më duhet një vapor që të transportoj pikturat në Itali, më pati thënë së fundi. Atëherë kur nisma e tij për të kaluar përfundimisht Adriatikun, bëi gjithnjë më evidente. Gjovalin Paci ishte ndër të paktët piktor, për të mos thënë vetmi që mbante familjen vetëm duke shitur piktura. Koleksionistët i gjuanin së largu ekspozitat e tij, dhe kështu ai vazhdimisht shiste. Pastaj blinde komplete të tjera bojrash, kanavac, shkollon të fëmijët dhe, padyshim, i mbesnin para edhe për bukë me djath. Punë madhe.
prej refuzoi të bënte edhe diçka tjetër, shofer taksie apo burokrat në zyrën e shtetit. Ishte thjesht një piktor. Një tjetër kolege e tij që rastisi të ndodhi në një tavolinë me ne, shpjegonte me plot pasion se veç liceut artistik dhe akademisë arteve për pikturë, kishte bërë një kurs parukerie dhe se fal kësaj kishte mundur të merrte një ambient me qira ku do mund të bënte manikyr e pedikyr për nusat që do të martoheshin. Gjovalini hodhi një vështrim shpresues. Të paktën mos thuaj më që je piktore. Si është kjo puna e origjinës, e pyeta një herë. Doja ta publikoja. Për të, nuk ishte rëndësi në shkruaja në gazetë apo e doja për konsum personal. Unë kisha të nevojshme të dija historinë e familjes, ndërsa ai të domosdoshme ta rrëfente. Nuk kishte më sekrete. Historia është e gjatë, duket e pabesueshme, por ajo ka ndodhur, Rafael thjeshtësisht. Mbiemri ynë original është Pacaj, që në italisht merr kuptimin të marrët. Pacajt ishin familje e madhe në mesjetën fiorentinase, ishin bankier, por kishte një rivalitet me familjen akoma më të madhe, Medicët. Kjo u shfrytzua nga papatja dhe Pacajt bën një vrasje nën bekimin e papës. U vra i madhi Medicëve, por mëkati më i madh është se vrasja u bë në ambientet e një kishe. Medicët u organizuan dhe u kundërvun Pacëve. I vranë i përndoqën, a i sa meshkujt e pakët që mbeten nga familja, morën rrugën e mërkimit. Për rreth 60-70 vjet nuk dihej vendodhja e tyre, por diku mes viteve 1720-1730, nëpërmjet rrugëve që kontrollonte Venediku, ata u futën si tregtarë në Shkodër, razmën e atëhershme me 5-6 mijë banor, si dhe kishën e Shëmpremtes që ishte ndërtuar rreth vitit 1200, pasajt blentruan në pjesën e pabanuar të vendit. Ishin të huaj, por thuaj se kishin sjellë shumë pasuri me vete. Ndërtuan një shtëpi me gure të rrasa, një teknologji të lartë të panjohur nga vendasit. Ajo shtëpi ekziston edhe sot. Në derën kryesore vendosën një gur që e kishin sjellë nga Firenze. Ai gur, që tregon origjinën e tyre, ka gdhendur me dalt një kryq të vendosur horizontalisht dhe koka e kryqit është drejtuar nga perëndimi. Pak kohë më pas, ata u dekonspiruan dhe Medicët që ishin vigjilent dërguan mercenar. Pacajt u zunë në pusi. U qelluan mbi 7 meshkujt e mbetur gjallë nga familja. U vran 6 prej tyre, por për fat të mirë, i fundit mbjetoi plagosur. Në kushtet e reja, ai u kthye të bëjë jetën e një shqiptari dhe u martua me një shqiptare. Mbiemri ynë u transformua në Paci dhe pasardhësit u pagëzuan me emra katolik por të shqiptarizuar. Në Razëm, një lagje ende quhet Gil Pacaj. Them se vrasja e bërë në një institucion fetar mori nga pas dhe mallkimin e vet institucionit. Pacajt e kanë vuajtur një gjë të tillë për breza me radhë. Të paktën për 250 vjet vetëm një nga pacët meshku jetonte. Tjetri, më i vjetri, vdiste nga shkaqe të ndryshme. Von, pacajt filluan të shumohen. Kisha mbetur pa frymë. Histori brillante, krejt horror për gazetë, romane e subjekt filmi. Këto dhe ca të tjera i botova para disa vitesh në gazetën Shekulli. Ka ende për të eksploruar me siguri. Ore, të vërtetë e ke gjithë këtë histori? Besoja, por po aq isha dhe skeptik. Shkojmë në Razëm, më bëri një ofertë Gjovalini. Shohim shtëpinë. Çfarë thua o Gjove, ja ktheun? Të na nxjerrësh në një rrugë italiane vi me vrap? Razmën u a kemi lënë turistëve për verim. Gjovalini qeshi shpenguar. Ai ishte artist në të gjithë dimensionin e tij. Megjithse thoshte se nuk ishte lehtë ta merrë një titull të tillë. Pati hapur ekspozita të çuditshme me krijime në të gjitha gjinitë e pikturës, kompozime portret. Punonte në disa lloj teknikash: akrilik, vaj, tempra, guashe dhe teknika të tjera grafike, bardhezi. Paci është i pari dhe i vetmi piktor shqiptar që arriti të ekspozojë veprat e tij në galerinë e Komisionit Evropian në Bruxelles, ku prezantua me punime të realizuara me teknikën e akrilikut të pjekur. Gjithashtu, ai që ndalur në disa kryeqytete evropiane, mes të cilave edhe në Frankfurt, duke ekspozuar në galerinë gjermane Arti në Shtëpin Plu. Me rastin e 100 vjetorit të Nën Teresës, Gjovalin Paci gjithashtu ndërtoi një ekspozitë enkas për këtë rast. Nën Terezën e kam parë në ëndër, më tha. Më duk sikur ishte e varrosur dhe më thotë: "Më jep dorën." Unë i jap dorën e tij. Ajo më flet sërish. E ke të bekuar këtë dorë. Kjo ishte një ëndër që s'do të më shuhet nga kujtesa. Pastaj kisha edhe mbresa të jashtëzakonshme nga vizita e saj kur erdhi në Shkodër. Atëherë pash një grua të imët me një veshje të bardhë dhe shërita të kaltër, që dukej sikur nuk prekte në tokë kur ecte, por fluturonte. Thosha me vete: "Ku qëndron forca e këtij njeriu?" Ajo ishte një grua në moshë, jo më e bukur, por ishte si një engjëll. Ishte vërtet një nën me duart rrudhura e fraktura. Lexova korrespondencën dhe shumë libra mbi jetën e saj. Studiova karakterin nëpërmjet fotografive. Isha i frymzuar. Më pas, krijova një seri portretesh të saj me firmën time. Gjovalin Paci. U nda nga jeta pas një ataku kardiak, vetëm 2 muaj pasi hapi ekspozitën e tij të fundit të titulluar Skënderbeu. Ishte vetëm 60 vjeç. La në mes të rrugës projekte të mëdha dhe bisedimet ku me shumë gjasa piktura e tij, e piketuar nga menaxherët ndërkombëtar,
do të kuotohej në bursat më të rëndësishme të artit bashkohor, por gjithçka mbetje pambaruar.